أشهد أن محمد رسول الله. Falenderojmë të madhin Zot me falënderimet më të sinqerta siç meriton ai të falenderohet. O Zoti ynë, ty të lutemi, na falë dhe na mëshiro, ti je më i madh i falës. O Allah, ty të lutemi, na orienton në rrugën e drejtë dhe në rrugën e mirësisë. Në dorën tënde është udhëzimi, atë që ti e udhëzove, kush mund ta devijojë, o Allah, për rrugës drejtë? Ai i cili zgjodhi humbjen dhe devijimin për vetë veten e tij, o Allah, kush përveç teje mund ta sjellë në rrugën e mbarë? Ti je Zoti i udhëzimit dhe orientimit. Eshhedu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Allahu Gjelleshanuhu, i vetëm në krijimin e ti, i vetëm në emrat dhe cilësit e ti, i vetëm në adhurimin e ti. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu, si që dhe dëshmojmë se i dashur i ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wa salam, ishte robi dhe i dërguar i Allahu Gjelleshanuhu, e dërgoj Zoti mëshirë për mbar njerëzin. O Zot, ty të lutem i dërgoj ati salavatet e selamet si më i madhi profet, si më i mirë njeri, ati familjes ti, shokve ti, dhe o Zot, fali dhe mëshiroj dhe gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit. Amin. Të nderuar vëllezër dhe motra, Allahu Gjeleshanu e zbriti këtë fe dhe e plotsoj, dhe është mirësi e madhe dhe është begati e madhe që ti jesh musliman. Përveç të gjithë mirësive dhe begative, pra që Allahu Gjeleshanu na ka falë edhe këtë besim, dhe kjo është mirësia më e madhe që mund t'i fali Allahu Gjeleshanu dikujt. Duke u nisur nga fakti që kjo jetë është kalimtare dhe ajo që na pret tek Allahu Gjeleshanu është e përhershme dhe është përjetësia. Sado qoftë kjo dynja dhe sado qoftë kjo botë, ajo është shumë e vogël pranë krahasim me përjetësinë, me pambarimin. Dhe duke qenë se kjo është pa kuptim në këtë sens, pra që nuk ka krahasim me ahiretin, do të ishte humbja më e madhe për dikënd që të jetoj vitet që i kalon Allahu Gjeleshanu me jetu, dhe mos fitoj xhenetin e Allahut në botën tjetër, po në përjetësi Zotin arruj të jetë në dënimin e Allahu Gjeleshanu. Prandaj, sa do të mira qofshin begatit, nëse njeriu nuk ka udhëzimin edhe besimin që të fitoj xhenetin e Allahu Gjeleshanu, gjithë tjerat nuk kanë asnjë lloj vlere, pra Zotin arruj të dhe Zotin andimoft. Unë deshan këtë hytë besot them 3 ose 4 koncepte të cilat neve duhet i kemi të qarta në vetvete tona, pra janë koncepte të thjeshta, por se gjithë se cili prej nesh duhet që t'i rënjosi dhe t'i ketë në vetveten e ti, në shpirtin e ti, pra që t'njofi edhe më mirë raportin që ka me Allahun Xhelleshanuhu. E para fare që gjithë se cili duhet a di prej nesh mirë është se Allahu Xhelleshanuhu është krijuesi i gjithçkaje, i vetmi ai, nuk ka nevojë për askënd. Është i pa nevoj për krijesat dhe të gjithë krijesat i janë ato cilat kanë nevoj për krijuesin e tyre, për Allahun Gjeleshanuhu. Thot i madhi Zot në Kuranin famlart, o e men jeshkur fe in në ma jeshkur uli nefsi, o e men kefara fe in Allah e ganijun hamid. A i cili falenderon, a i cili është mirë njohës dhe falenderuës ndaj Allahun Gjeleshanuhu, ndaj Zotit ti, nuk e ka për Allahun Gjeleshanu, po e ka për vetë vetën e ti, ati i kthehet mirësia e kësaj çështje. E nëse dikush prej jush bën kufër, mohon Allahun Gjeleshanu, nuk e njeft madhin Zot, nuk i njeft drejtën që ai e ka me hakun e ti, pra me drejtën e ti, Allahu Gjeleshanu, që është Zoti i gjithësisë dhe meriton adhurimin i vetëm askush tjetër përveç ti, atëherë le ta dini se Allahu Gjeleshanu është i pasur, është i panevojë dhe është i falendëruar. Pra këto janë dy prej emrave të Allahu Gjeleshanu që nëna i ka të regu. Thot profeti alehi salatu e selam, si që transmiton në hadith kuci prej Zotit ti, thot Allahu Gjeleshanu, o robë të mi, si kur juve nga i pari deri tek i fundit, jo sa jemi neve këtu në xhami, po nga i pari nga Ademi alehi salam deri tek njeriu i fundit që do të ketë pra mbi sipërfaqen e tokës ditën që mos ketë më jetë, kur të mbyllet jeta në këtë botë, të gjithë pra miliarda e miliarda njerëz sa kanë jetuar sipërfaqen e tokës, sikur të jenë si njeriu më i prishur dhe më i keq që ka pasur ndonjëherë historia e njerëzimit, që të gjithë nga i pari deri tek fundit, nuk do t'i bëjnë dëm
Allahu Xheleshanu, nuk do të mbëni dëm mu, thot Allahu Xheleshanu. Dhe sikur të gjithë nga i pari deri tek i fundit, njerëzit edhe xhinët, të ishin si njeriu ose si dikush, si personi më i devotshëm që ka pasur ndonjëherë historia e njerëzimit. Kjo nuk i shtohet as pak mirësi Allahu Xheleshanu dhe as pak nuk i shton sundimin atij. Ai është Allahu Xhelle Xhelalu, ka qenë Zoti i gjithësisë përpara se të krijojë krijesat. Dhe do të vazhdoj të jetë Zoti gjithësis pa fund, është i pari, pa fillim dhe i fundit pa mbarim, Allahu Gjelle Gjelaluhu. In tek furufe, in Allahe ghaniyun ankum, wa la jërdali i badihi il kufr, wa hin të shkuru jërdahu lekum. Thot Allahu Gjelle Shanu në Kuranin Famlar, nëse juve do të mohoni, atëhere dijeni sa Allahu Gjelle Shanu hu, nuk është se ka qenë ndo njëheri nevoj për falenderimet dhe adhurimet tuja. E nëse juve dhe ai nuk knaqet pra dhe nuk e pëlqen për njerëzve dhe për robëve ti që t'jenë mohues, e nëse juve do të falenderoni, atëhere dijeni se Allahu Xheleshanu do të knaqet për jush. Pra, kuptoje mirë raportin tënd, ke një Zot madhështor, Allahu Xheleshanu është sunduesi i gjithçkaje. Ai nuk ka nevoj për krijesat, madje ai është Samed, është ai të cilit çdo krijesë dhe çdo kush që ka nevoj i drejtohet ati për ndihmë dhe për mëshirë dhe për suport. Është i vetmi pra i cili ka në dorë gjithçka, ka në dorë sundimin e gjithçkaje dhe krijimin e gjithçkaje. Allahu Xheleshanu, e ky Zot me gjithë plot fuqinë e ti, me gjithë sundimin e ti dhe madhështinë e ti, ai të krijoj ty, të fali gjithçka që ke. Ai kujdeset për ty, ai të furnizon edhe të jep rrezikun. Ai është që ti kur lutesh ti dëgjon lutjet edhe i përgjigjet lutjeve tuaja. Allahu Xheleshanu është ai i cili kur ti gabon ta fatizon që ti të pendohesh edhe të kthehesh tek Zoti. Allahu Xheleshanu është ai i cili kur ti pendohesh ta pranon lutjen edhe pendimin e sinqert, pra edhe të fal, edhe toleron edhe të fshin të këqijat edhe gabimet. E është ai i cili të afron në gradët e larta. E dyta prej koncepteve. Udhëzimi nuk është merite jotja, por është merite Allahu Xheleshanuhu. Udhëzimi që je musliman, edhe që je në fe, edhe që je besimtar, në asnjë moment vllai mos bëj gabimin që t'ja atribosh këtë merite dhe këtë mirësi vetvetes tënde, se do të ishte gabim pra në raportin që ke me Allahun Xheleshanuhu. Pra, nëse ti sot je besimtar dhe nëse je duke u fal këtu në këtë xhami ose kushdo tjetër që është duke adhuru Allahun Xheleshanuhu, le ta di mirë se kjo është prej mirësive të Allahut Xheleshanuhu që ta ka mundësu ty edhe ta ka hap zemrën pra që ti bësh këto besime dhe këto adhurime për Allahun Xheleshanuhu dhe ta njofësh autoritetin ose ta njofësh pra madhështin e të madhit Zot. Ja ibadi, kullukum dalun illa men hedejtu. O robë të mi, thot Allahu Xheleshanu, si që transmiton profeti alayhi salatu wassalam në hadith kutsi, thot o robë të mi, të gjithë jeni të humbur, keni maru, keni marë fun, jeni të humbur, përveç ati që e udhëzoj unë. Pra ndaj kërkomën i thot Allahu Xheleshanu, që t'ju udhëzoj e unë do t'ju udhëzoj, feste hduni e hdikum. Gjithashtu thot Allahu Xheleshanu në Kuranin Famlar, wa hudu ila tajjibi min el kaul, wa hudu ila sirat il hamid. Madje, edhe thënjet e bukura dhe të mira për cilat pra kënaqet Allahu Xheleshanu dhe ti fiton shpërblime dhe sevape. Madje, edhe rrugën e drejt dhe udhëzimet dhe veprat e mira i ke vetëm se inspirim prej Allahu Xheleshanu. Asgjë nuk mund të bëhet pra pa orientimin e Zotit dhe mos det Allahu Xheleshanu më udhëzu kur nuk kishe për ta gjetë as derën e xhamisë dhe as se si është namazje, si është agjërimi, se si janë veprat e mira, si është libri Allahut Kurani. Por se ka dash Allahu Xheleshanu me të nderu dhe je vllai im prej atyre që të kanë nderu fort i madhi Zot Allahu Xheleshanu, prandaj duhet me bësh shumë falënderim. Si thot Zoti në Kur'an, thot, ata thot u orientuan, u udhëzuan. I ka udhëzu Allahu Xheleshanu për në thënjet e mira, për thënjet e mira pra, prej të mirave thënje, gjithashtu ata u udhëzuan edhe për në rrugën e Allahu Xheleshanu të falënderuarit ose në rrugën e mirë. Kur të shofësh njerëz të cilët kanë maru universitete, kanë grada shkencore, të cilët kanë maru me qindra libra i kanë lexu, diapazona e tyre dhe intelektuale dhe intelekti i tyre mund të jetë shumë i gjerë,
Pra ato janë njerëz me horizont, kanë lexuar shumë, mund të kenë kulturë, mund të jenë sjellshëm, mund të kenë të gjitha, pra mund të kenë eksperiencën e jetës dhe njohuri pafund. Dhe kur shohësh që argumentet e të madhit Zot i paraqiten përpara shumë thjesht, aq thjesht sa çpjedhat e ujin edhe ti kënaqesh pra se si rrjedhet dhe shkon stomak, aq kollaj edhe aq thjesht, dhe do të shohësh se si ato nuk i kuptojnë dhe ato nuk i bindën Allahu Xheleshanu me faktet e qarta, aty do të kuptosh mirësinë Allahu Xheleshanu se të ka dash Zoti fort, se nuk i e më i zgjut se ky tjetri, por se të ka udhëzu Allahu Xheleshanu. Ati që ja hap Zoti zemrën, a i udhëzohet. Ati që nuk ja hap Allahu Xheleshanu zemrën, si mund të udhëzohet? Pra atë që themi neve çdo fillim hutbe, udhëzimi dhe orientimi është vetëm në dorën e Allahu Xheleshanu, dhe udhëzimi është dhurat e madhe prejt Allahu Xheleshanu, prejt madhit Zot. Thot në ajetin tjetër, wa gjaalnahum e immeten jehdune bi emrina, wa e uhajna i lejhim fi'le l'khajrat. Thot Allahu Xheleshanu, neve i bëm ata imam, prijes të cilët udhëzojnë me fen ton, me udhëzimin ton. Udhëzojnë pra me lejen e Allahu Xheleshanu, me udhëzimin e Allahu Xheleshanu. Wa auhayna ilayhim fi'l al-khayrat, dhe ne atyre pra i shpallëm dhe i inspiruam veprat e mira, thot Allahu Xheleshanu. I udhëzum për në veprat e mira dhe ja lehtësum veprat e mira. E do të shohësh se si vet profeti alayhi salatu wassalam, i dërguar i Allahut, bënte një lutje të cilën çdo besimtar duhet ta bëj. Çdo besimtar duhet ta bëj çdo ditë të tijën, pra që ka ymër dhe ka jetë. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. O ti që ke në dorë zemrat e njerëzve, o Zot, ti që mund t'i përmbysësh zemrat e njerëzve, udhëzoj dhe stabilizoj zemrat tona në rrugën tënde, në fenë tënde. Me ju lutë Allahu Xheleshanu, o Zot, nëse ti nuk do të më forcosh mund këtë fe që ma ke dhonë këtë dhurat ka ishtë mirë, o vllaim, e para i herë fare që mos flasim ne, mos vazhdojmë duke folë, a e kuptoj që kjo fe dhe ky udhëzim që të ka thonë Allahu Xheleshanu është dhuratë e madhe prej Allahut apo nuk e kupto? Nëse nuk e kupto, atëherë ke problem të madh me veten tënde. E nëse e kupton që është mirësi e madhe prej Allahut Xheleshanu se do ishte si gjithë njerëzit e tjerë, inhum illa kal an'ami bal hum adall, do të shohësh shtazët edhe kafshët jetojnë, edhe ato jetojnë, porse nuk bëjnë dot veprimet që i bëjnë pra njerëzit. Ato jetojnë me instiktin. Ty Allahu Xheleshanu të ka dhënë logjikën, të ka dhënë mendjen, të ka dhënë ndërgjegjen që ti të gjesh pra të vërtetën, qëllimin pse je kriju, mos të jetosh pa qëllim. Shkun 60 vjet jetë nuk u poqe asnjëherë, shkun 70 vjet jetë nuk e kuptove se çfarë bën, si hynë në këtë dynjë, si dolën nga dynjoja, e nuk e njohte se kush ishte ai që të solli ty në këtë dynjë. Më i thon një herë faleminderit edhe më i ra një herë në sejdë. Vllajim, është dhuratë e madhe dhe për këtë dhuratë duhet me u lutë shumë që Allahu Xheleshanu të na e ruaj neve dhe të na e forcoj. O Zot, nuk kam ndor asgjë prej udhëzimit tim, tek ti i kam varë shpresat, se kemi pa njerëz cilët kanë qenë edhe më të devotshëm se sa ne. E kur vje puna sot mbase nuk janë duke e fal xhuman xhami, sot mbase nuk janë më afër Allahut, po mund të jenë larg Allahut Xheleshanu. Prandaj vllajim, lutju Allahu Xheleshanu me shpirt që Zoti të ruaj ty edhe të t'japi udhëzimin, pra dhe të të stabilizoj në këtë fejë dhe në këtë besim. Sprovohet robin këtë jetë, e mundet me i sprovë të largohet nga Allahu Xheleshanu, Zotin Arujt. Koncepti tret, përkushtoju Allahu Xheleshanu me veprat mira dhe me rakosu për pranimin dhe përfundimin e tyre. Kur ta njofësh se ky është Allahu Xheleshanu kaq i madh, se ky është Allahu Xhelle Xhelaluhu i cili kujdeset për ty me gjithë madhështinë e vet dhe plot fuqinë e vet, don shumë krijesat e veta, i falin nga çdo të mirë, wa in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha. Rri gjithë ditën edhe gjithë natën e s'ka për dal koha me i numru të mirat që të ka falë Allahu Xheleshanu. Gjithçka ke, edhe gjithçka posedo e ke prej të madhit Zot. E kur ta mësosh pra dhe kur ta njohësh bujarinë Allahu Xheleshanu, edhe mirësinë e tij që ka ndaj teje, atëherë vllajim nuk të ngelet vetëm se të përkushtohesh ndaj këtij Zoti të madh. Çdo gjë tjetër që do të bëje, pra çfarë do të ishte ajo, në raport me ato që të ka falë Allahu Xheleshanu është shumë pak.
një njeri të bën ty një të mirë dhe ti e gati që t'ja shlysh të mirën që t'ka bë, pra dhe t'ja lash të mirën me të mirë edhe i rrip borë gjithë jetën, ndërsa gjithë shka që ke nga fillimi, nga aja deri ke zhëja, nga fillimi deri në fund, gjithë shka që ke nga qeliza më e vogël e trupit deri ke mirësit që përjeton, qofshin ato shpirtërore, qofshin morale, materiale, dhe gjitha komplet i ke prej Allahu Xheleshanuhu. E çdo gjë që të bëje për Allahun Xheleshanu, gjithçka që të kërkohet e ky, do ishte shumë e vogël pra, krahasuar me mirësitë që të ka fal Allahu Xheleshanu. Prandaj përkushtoju Zotit me adhurim. E mos mendo se Allahu Xheleshanu je duke i bën ai nerr, se po bë adhurime, se je njëri që falesh, edhe duket vetja të pëlqej vetja sikur ke bën ai gjë të madhe, ke bë vetëm se detyrën që ke karshi Zotit, edhe ke kuptu sensin edhe je bo njëri i dashur i Allahu Xheleshanu dhe njëri dinjitos dhe fisnik, sepse je njëri pra që jeto ashtu si shduhet me jetu, je në qëllimin për cilin je kriju. Mos mendo se i bona i nerë Allahu Xheleshanu, Zotin arrujt edhe Zotin afal. Ka njerës të cilët me adhurimin që bëjnë mendojnë se janë mbi të tjerët, mendojnë se kanë bona i gjohë dhe i ka borsh dikush. Ka njerës të cilët me veprat që bëjnë mendojnë edhe i shofin tjerët me përçmim. Nuk duhet këshu vla im. Nëse ta ka hap Allahu Xheleshanu, thot Imam Ibn al-Qayyim al-Jauziye, nëse Allahu Xheleshanu të ka hap një derë mirësie, pra të mundsoj që të falesh gjithë natën, kur të gdhijesh në mëngjes, mos i shif ata të cilët nuk janë falë natën si puna jote me përçmim. E nëse Allahu Xheleshanu ta mundson që të bësh një agjërim nafile, të hënë edhe të njëjtë ose 3 ditë të bardha çdo muaj, ose një ditë po edhe një ditë jo si agjërimi i profetit Daud alayhi salam, atëherë mos i shif ata të cilët nuk i bëjnë këto vepra me përçmim. E nëse Allahu Xheleshanu të hap ty një mirësi, pra një derë mirësi edhe një vepre që shumë vetë nuk mund ta bëjnë për besimtarve, mos i shif të tjerët sikur janë poshtë teje dhe ti je lart edhe sipër tyre. E para i herë mirësinë ke vetëm prej Allahut Xheleshanu që ta mundsoj dhe bëj shumë shukër edhe shumë falënderim edhe shumë mirënjohje, dhe nga ana tjetër pastaj dije mirë vllai im, thot Imam Ibn al-Qayyim al-Jauziye, se shumë prej atyre të cilët nuk i bëjnë këto gjëra që bën ti mund të jenë më të mirë tek Allahu Xheleshanu se sa ti. Thot Abdullah ibn Abbasi radiallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të, mbas adhurimeve dhe mbas mirësive që të mundëson Allahu Xheleshanu, kur mos të lindi vetë pëlqimin zemër, kur mos të lindi vetë pëlqimin zemër, se vetë pëlqyesit nuk i ngjiten veprat tek Allahu Xheleshanu, nuk i pranohen veprat tek Allahu Xheleshanu. A ka mundësi vllai im që kur ta bësh i vepër dhe të rish akoma me frikë dhe me merakun, a do ma pranoj Allahu Xheleshanu mu këtë vepër? A jam prej atyre të cilët do t'i nderoj Allahu Xheleshanu siç nderoj që ma realizoj këtë vepër dhe më mundsoj që ta kryj këtë vepër? A ka mundësi që të ma pranoj mu Allahu Xheleshanu këtë vepër? Edhe kjo të jetë pra meraku, edhe të jetë derti yt dhe asgjë tjetër. Pra, vepra mund të zgjesohet, mund të bësh veprën e mirë, por se pasi e bërë veprën e mirë, vetë pëlqimi e prish veprën, sy e fajësia e prish veprën, përmendja të këtjerët mund të prishi dhe mund të zgjesoj veprën, mos sinceriteti me Allahun Xheleshanuhu mund të prishi veprën, mos atrybimi, mos e me një atribu këtë mirësi pra të kësaj vepra Allahu Xheleshanuhu mundet që të mangësoj dhe të të prishi veprën. Të gjitha këto janë gjërat çështje të cilat shejtani i mallkuar i sjell në zemrat e dëbive të Ademit, si me i largu nga Allahu Xheleshanu, si me azgjesu veprat e mira. Ai mundohet me të largu ty nga sadekaja, mundohet me të largu nga namazi, mundohet me të largu nga veprat e mira, nga leximi i Kuranit, nga respekti i prindit, nga respekti i raportit me njerëzit. E kur vjen puna që nuk ja arrin dot qëllimit, ti e bën këtë vepër, e realizon. Ti kujto se marove punë dhe e fitove. Jo, nuk e ke fitu vllajim. Shejtani mundohet me ta prishat veprën, me ta azgjesu pra, me ta bë zero ata, me ta bë pluhur. Thot profeti alayhi salatu wassalam, gjëja që më së tepërmi do t'i fusi njerëzit në xhenet është taqwallahi wa husnul khuluq. Është devotshmëria me Allahun Xheleshanu dhe morali i mirë dhe sjellja e mirë me njerëzit. Vllajim, shife mirë devotshmërinë me Allahun Xheleshanu. A ke raport mirë me Zotin? Obligimet që ti ka kërkuar Zoti dhe gjërat që ti ka ndaluar Allahu Xheleshanu. Obligimet dhe gjërat që ti ka ndaluar Allahu Xheleshanu, haramet. Dhe shif raportin me njerëzit, si janë raport me njerëzit. A i hyn hak dynjos apo nuk i hyn hak dynjos? Arritu humor me të tjerët apo merresh me veten tatë?
a ke rregullu vetën tatë apo je tu rregullu punët e tjerëve dhe s'rregullu asnjë gjë as tjerët edhe as vetën tatë? A je prej atyre njerëzve të cilët pra i shofin me dashuri dhe i shofin me mirësi vëllezërit e tyre musliman apo nuk je prej tyre? Shifi se për të dyja këto do të pyetesh ashpër edhe do të pyetesh pra ditën e gjykimit përpara Allahut xhelleshanuhu. Ai i cili është besimtar merakoset se mos veprën që e bën këtë jetë, mos veprën që e bën këtë jetë, kur dali para Allahut xhelleshanuhu i ka humb. Edhe nuk e kam kontrollon me gjet, nuk i duket me asive, nuk ka asgjësu edhe ju ka fshi. Aliu radiallahu anhu, Zoti qoft i kënaqur me të, thot: nëse duhet kujdes, nëse duhet kujdes për ta bërë një vepër që ajo të kryet e sinqert, pra edhe të kryet si pas rrugës që ka kryt profeti alehi salatu e selam, që ta pranoj Allahu xheleshan, akoma më tepër duhet kujdes, thot Aliu radiallahu anhu, që kjo vepër, pra të kesh merakun që kjo vepër të pranohet tek Allahu xheleshanu. A nuk e keni dëgjuar se si thot i Madhi Zot: inna ma yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Me të vërtet Allahu xheleshanu pranon veprat prej atyre të cilët janë devotshëm. Nëse Allahu ti pranon veprat, përgëzohu se je i devotshëm. E nëse nuk ti pranon veprat, atëherë vllai im, kjo do të ishte humbje shumë e madhe edhe ti o motra ime. Dikë prej dietarëve të Islamit në ditën e Fitr Bajramit e kanë parë që ishte i trishtuar dhe i mërzitur, mbasi kishte kaluar një muaj Ramazan agjërim dhe adhurime plot. Ditën e Fitr Bajramit e shohin që ishte i zemruar dhe i mërzitur. I thonë: ti je njëri i dishëm, a nuk është sot fest edhe gzim, ditë fest edhe gzimi? I thotë: po, thotë, keni drejtë, thotë pasha Allahun. Por se, thotë, o vlezër, mua më ka kërkuar, më patë kërkuar Allahu xheleshanu që të bëj një vepër për hatër të Zotit, që ishte agjërimi i muajit Ramazan dhe faljet edhe adhurimet në të. E unë, thotë, e kryva këtë vepër, por se meraku, thotë, nuk më le shpirtin rehat. A do më pranohet tek Allahu xheleshanu? Si e kam kry? A ka shku ta më mashtu tek Allahu xheleshanu dhe e ka pëlqy Zoti dhe e ka pranu? Apo do të më kthej mbrapsht pra për fytyre, Zoti na ruajt edhe Zoti mos na bof prej tyre. Amin. Besimtari është ai i cili merakoset për përfundimin dhe për pranimin e veprave. Thot Allahu xheleshanu në Kur'anin famlar: "Walladhina yu'tuna ma ata wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un." Dhe ata të cilët e japin atë që kanë për ta dhënë, e bëjnë veprën e mirë që kanë për ta bërë, por se zemrat e tyre janë të friksuara dhe dridhen nga fakti që do të kthehen tek Allahu xheleshanu një ditë. Nuk ka rrugë tjetër, është kthimi tek Allahu xheleshanu, asnjë destinacion tjetër. E këto i kanë frikë, pra kanë frikë për këtë ditë që do kthehen për tek Allahu xheleshanu. Aisha, Zoti qoftë i kënaqur me të, nëna e besimtarve radiallahu anha, i thot profetit alayhi salatu wasalam: ja Resul Allah, më zval Allahu xheleshanu në këtë jetë ka për qëllim një besimtar që vjedh, një besimtar që gënjen, një besimtar që pin alkol, një besimtar që bën imoralitet, dhe ai ka frikë ditën që do dali përpara Allahut xheleshanuhu? I thot profeti alayhi salatu wasalam: jo Aisha, jo. Jo Aisha, nuk është për atë që bën mëkate dhe gabime dhe ka frikë ditën që do të sjelli, që do dali përpara Allahut xheleshanuhu. Porse është për ato persona, për ato besimtar, të cilët e falin namazin, të cilët e japin zekatin, të cilët e agjerojnë Ramazanin, të cilët bëjnë veprat mira plot, por se kanë frikë, a i pranohen këto vepra apo nuk i pranohen këto vepra. Ulaike yusari une fil khairat. Këta janë ata të cilët shpejtojnë për veprat e mira, pra edhe janë ata të cilët i ka pa Allahu xheleshanu me mirësinë e tij edhe me begatinë e tij. Prandaj kanë thënë njerëzit e dishëm: besimtari është ai i cili bashkon midis veprës mirë, midis ihsanit, pra mirësisë, bamirësisë, dhe midis frikës. Nuk është i sigurt, nuk është i sigurt për dënimit Allahut xheleshanu, dhe nuk është i sigurt se Zoti ja ka pranu, por se rri me frikë dhe rri me merakun gjithmonë, si dikush pra që e njeh mirë madhështinë Allahut xheleshanu dhe dobësinë e vetes tij. Ndërsa hipokriti, Zoti na ruajt, është ai i cili bën keq veprat, pra nuk i ka të mjaftueshme, i ka cop cop,
i ka gjithë arna, i ka skeku me e ka veprën e ti, e me gjithat e është shumë i sigurt ndaj dënimit Allahut. Zoti na rujt dhe Zoti na orientofër tek më e mira. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqina wal udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulil amin nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Të nderuar vëllezër dhe motra muslimane, Allahu xhaleshanu na tregon në për Ibrahimin alayhi salam, për profetin e madh, për gjigandin e njerëzimit. Thot në Kur'anin famlart, wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min al-bayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tregon një fragment dhe një aspekt shumë madhështor të jetës së Ibrahimit alayhis salam dhe Ismailit alayhis salam, dy profetëve të mëdhenj, i Ati dhe i Biri. E Allahu Gjeleshanu donë me nga tregu neve se si duhet me qenë raportje dhe edukata jonë me Allahu Gjeleshanu kërë bëjmë një vepër të mirë. Ndalu i qik vlaji me mu të shi edhe me ndoje pak këtë moment kur Ibrahimi a.s. është duke bëjmë një vepër shumë të madhe. Kur Allahu Gjeleshanu i përmendi profetët dhe midis tyre dhe Ibrahimin a.s. tha, ulil e i di u ale bësarë. Ishin punëtor, pra i kishin durët flori, punoshin durët e profetëve të Allahut. Dhe ishin gjithashtu ulil ejdi u elebsar dhe ishin vizionar. Punët që i bënin me vizion. Nuk punoshin vetëm thjesht sot për sot apo sot për nesër, po i gjushin se vapet edhe shpërblimet e Allahut Gjeleshanu dhe doshin me gjithë prej veprave ku të ishin më të mdhaja dhe më dashurat e ka Allahut Gjeleshanu. Është nderi i madh për Ibrahimin a.s. që Allahu Gjeleshanu i ngarkon një detyrë, pra dhe orienton që të ndërtoj qaben këtë faltore të bekuar edhe të madhe pra. Dhe imaginoni kjo njeri që bëhet sebeb me ndërtu dhe me rindërtu pra qaben, Ibrahimi a.s. që nga dita që e ka ndërtu, e deri sot kushdo që shkel me atë vend dhe me ato vise dhe i bën rëtullim qabes, duke bo të avaf për Allahun Gjeleshanu dhe duke u fale duke adhuru Zotin atë vend, se vapet edhe shpërblimet i shkojnë edhe Ibrahimit a.s. A kuptoni vlezër të nderum se që pa themi apo nuk e kuptoni? Një vepër e madhe e cila du të bote mira vjetë për para dhe du të ishte pra me perspektiv që të kishte se vapet. Ibrahimi a.s. ka shku të ka Allahu Gjeleshanu dhe numri i llogarisë se vapeve ti vazhdojnë edhe rritet, jo me vite, as me dit, po me orë dhe me minuta dhe me sekonda. Çdo dit rritet edhe më shumë. Imaginoni qa vepre, sa e ka ndëru Allahu Gjeleshanu Ibrahimin a.s. E Ibrahimi a.s. që e shifte këtë si vepër të madhe edhe ishte vizionar dhe e dite se çfarë të ardhme do të kishte ky vend, pra i kishte tregu Allahu Gjeleshanu për këtë faltore dhe kuptohte mirë rëndësinë e kësaj vepre. Qa i thotë, Rabbena te kabel minna, o Zot në e prano këtë vepër, o Zot në e prano këtë vepër, a ka humbje më të madhe sa të bësh një vepër të madhe dhe dalësh në ditë gjykimit tu ka fshi, a ka humbje më të madhe se sa të bësh faljen dhe dalësh në ditë gjykimit tu ka fshi dhe ta kanë morë tjerët, a ka humbje më të madhe sa ta mash Ramazanin mes korrikut. Për Allahun Gjeleshanu hu mendon se je duke agjiru, e kur dalësh tek Allahu Gjeleshanu tu ka fshi. Rabbena te kabbel minna, inneke entes semiul alim. O Zot, me të vërtet ti je dëgjuesi dhe i gjithdijshmi. O Allah, na e prano neve këtë vepër. O Allah, na e prano këtë vepër. O Allah, na e prano këtë vepër mu dhe djalit tim, pra dhe fëmijës tim Ismail alayhis salam. Pra, besimtari, kur ta bëj veprën, duhet jetë në merak. Ta bëjt sinqert për Allahun Gjeleshanu, dhe mës t'i pëlqej vetja, mas i ta kry një veprë, dhe t'i jetë pra në nënshtrim të plot ndaj Allahut Gjeleshanu, se nuk ka as i merit në atë që veproj dhe bë. Meritat i shkojnë komplet vetëm Allahut Gjeleshanu. Mësoje edhe kuptoje madhështinë e Allahut Gjeleshanu, dhe me të vërtet ke përqenë njëri shumë i mirë dhe njëri i denjë dhe i afërt me Allahun Gjeleshanu. E lusë të madhin Zot që neve të nashtoj besimin, të naforcoj besimin, që neve Allahut Gjeleshanu të nastabilizojnë besimin ton edhe në fen ton. E lusë Allahun Gjelle Gjelaluhu që Zoti neve na orientoj gjithmonë më shumë për tek më e mira. O Zoti ynë, ti që jesh i kuesi, dëgjuesi dhe gjithdijshmi, o Allah, ti që i dëgjon lutjet tona dhe përgjigjesh, na falë, ne fali për
prindit tan, fali dhe gjithë besimtarët edhe besimtarët. Inna Allahe jemru bil adni wal ihsani wa ita idhin kurba u janhani il fahsha i wal munkeri wal bagi. Ja idhu kum la allekum të dhekkerun wa aqimi salah. La ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah.